Marseja është një nga qytetet e shumta të Francës ku po zhvillohen protesta kundër reformës së pensioneve. Bëhet fjalë për grevën e 5 kundër projektit që shtyn moshën minimale të tërheqjes nga puna nga 62 në 64 vjeç. Të shtunën e kaluar, rreth 1 milion persona protestuan në mbarvendin. Pjesëmarrja në manifestimet e të njëjtës rezulton më e tkurur, por objektivi kryesor i sindikatave franceze është të paralizojë vendin për 7 marsin e ardhshëm. Ndërkohë, debatet parlamentare mbi reformën po hyjnë në fazën finale në Asamblenë Kombëtare. Pas mesnatës së të premtes, drafti do të ekzaminohet përpara se të dërgohet Senatit.